Ku është Donaldi? Monika Lubonja vihet në siklet në ditëlindjen e saj. Mbrëmjen e djeshme, Monika Lubonja ka festuar ditëlindjen me smiq dhe banorve të Big Brother, por duket se mikja e saj Olta Daku e ka vendosur paksa në siklet. Në fest ka munguar Donaldi, miku i Monikës, prej të cilit prishi edhe një misim me Ilir Shaqirin, por duket se në ditën e saj të veçantë ai nuk është prezent. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Para ndarjes së tortës, Olta e ka pyetur Monikën: "Ku e ke Donaldin?" E vënë në siklet, Monika e ka telefonuar, por ky i fundit nuk i ka hapur as telefonin. Rikujtojmë se Romeo dhe Elgiti i bën edhe këngë Monikës në Big Brother me këngën Piloti i Zemrës.